edhe jo varshme, sepse mund dalin të tjera detaje rreth një vendimi të tillë. Mirë, po do të kalojmë tek tema e dytë, gjithashtu e rëndësishme, pra çështja e dialogut. Ka pasur sot kryeministri Kurti një takim me zotin Haradinaj, më pastaj edhe ka njoftuar para pak kohësh për një takim tjetër me ambasadorët e shteteve të Quintet. Mirë, po që në këtë takim nuk ka marrë pjesë pra dy liderët LDK-s dhe të PDK-s. Në kohën kur prapo diskutu për një draft sa të për asociacionin dhe për një marveshje finale ndërmjet të dyja vendeve, se kemi parë zoti Hyseni gjithë këtë periudhë me këto deklarime edhe porosit qarta amerikane ka qikë këti procesi. Po, s'pari që ka e vlen me u përmend këto, për para se me u fut në vlerësimet e përmbajtjeve që janë publiku kove të fundit, është rjedha e procesit. Pra, na jemi po duket që jemi në një fazë kur po flitet që presioni po rritet edhe marveshja eventuali mundet me qenë që është javësh. Kjo tregon që pas ka pas dialog intenziv, tash e ma shumë se një vetë, ku jënë diskutu për mbajtje, jënë diskutu gjona, e në Kosovë, nuk, Kosova nuk ka ditë kur gjë. Kjo është ma shumë... Në komunikatën e qeverisë, pra tha, u diskutuar modalitetet. Kjo është ma shumë se skandaloze. Do më thonë, në mënyra që është trajtu procesi dialogut prej qeverisë. Do më thonë, nuk ka pas as minimumin e transparencës. Ndërkohë, vetëvendosja në opozit e ka pas në thumë të kritikës mungesën e transparencës. Ka kërku dialog të hapur. Vetëm që ka një asetim kësaj radhe. Pra, ka një asetim kësaj radhe, sepse në finalet të mëdha, edhe mungesa komunikimit ose dhënjes së detajeve për çfarë mund të po flasim, na nuk po i kërkojmë sekretet e dialogut. Na po kërkojmë spokun pika trosha me ditë ka po shkon procesi. Po për këtë ka ftuar. Tash më po flitet, jo, vetëm tash ka filluar me u fol që njohja formale, njohja si notë verbale pe sorbis, është tash jashtë agjendës. Nuk na ka thonë qeveria, po na dalin dokumentet që po shpërndahen në mënyra tjera prej cilave po kuptojmë. Shumë shpesh kemi kuptu për mbajtje edhe pe vetë deklaratave të Vučićit. Kur kjo ka ndodhur, kryeministri Kurti ka akuzu, qysh po folim me fjalë sërbisë. Shumë autoritet i cili duhet me i zonë besë krasimisht me kryeministrin e vendit tanë. Veç kryeministri vendit tanë nuk po fletë. Jo, po nuk fletë në rekord të caktuara në përsa i përket vijave trosha. Asni herë s'ka folë. Në vijat e trosha nuk janë kohën të panjotura. Ato janë gjasht së poku të paracitura edhe të deklaruara në konferenca mas e ka fu në Bruxelles.